Alma, avokatja foli për diçka të re në vim. Jeni bërë si ato lypsat e semaforit dhe ju lypni informacionet e sfaku. Po ju e lypët atë punë. Mirë ato, po i keq interpretoni lajmin. Po lypët kësa fetizit. Çfarë lypa? Ato që lypni ju. Tender. Deri më tani janë të njëjtat dhëna që janë prezantuar më sakt në organin e akuzës. Nuk ka ndryshuar asgjë. Mundet që në një të ardhme të kemi një qëndrim krejt ndryshe. Për këto do ta ndjeni dhe do ta shikoni më pas. Do të thotë që ndryshe do pranoj të tregoj mundet të dalin të dhënat, jo, nuk ka bashkëpunëtor në këtë mes. Thjesht mund të dalin të dhënat e reja që janë gjithmonë me efekt hetimit. Ka ndryshe ka personat. Mund të ketë një të ardhme. Deri tani nuk bëhet fjalë asgjë. Faleminderit.